Një tjetër aksident i rënd është shënuar në thellësi të nëntokës në Bulqiz. Ngjarja ka ndodhur mesditën e kësaj të mërkurë në galeritë e minierës më të madhe të Bulqizës, që menaxhohet nga kompania Alpkrom. Burime bëjmë dije se 31 vjeçari me inicialet EB, me detyrë fadromis nëntoke, ka qenë duke punuar në një nga galeritë e minierës së kromit kur është aksidentuar. Ai është nxjerrë menjëherë nga kolegët jashtë galerisë dhe është transportuar për në spitalin e Bulqizës. Për shkak të plagëve të rënda, bluzat e bardha pasi kanë dhënë ndihmën e parë, kanë kërkuar ndihmën e Ministrisë së Shëndetësisë duke bërë të mundur transportimin me helikopter të 31 vjeçarit në Spitalin e Traumës në Tiranë. Ende nuk dihen rrethanat e ngjarjes, ndërsa kanë nisur hetimet për zbardhjen e saj. Në lidhje me ngjarjen aksidentale në minierën e Bulqizës ka reaguar edhe kompania Alpkrom. Fadroma që po manuvronte brenda në minierë ka dëmtuar strukturën armatike kuadratike me profile metalike në zonën e qafbuallit. Si pasojë kësaj pakujdesie është lënduar fadromisti Ebo. Menjëherë fadromisti lënduar është shoqëruar për në spitalin e Tiranës, pasi është dhënë ndihma e parë nga ekipi avaro shpëtuese dhe mjekësor në minierë, thuhet në reagimin e kompanisë. Gjatë javëve të fundit në galeritë e Bulqizës ka ndodhur edhe tre aksidente të tjera, njëri prej të cilëve me pasojë humbje jete njerëzore.